kom djali në dajë se ka dikon afro 14-15 vjetë dhe jeton në Gjermani. Ja ka njës mu falë që një vjetë e diqka. E mu po ka bindje të havarishve. Jo munu mi falë shumë më s'ka asë dija s'ko gjë, veç është ndiku për i tynë. Gjëgjës kohës sa jo munu mi falë nuk është që më ka marë fjallën për shakë të mos dijes që e ka. E pyetja ime është, a është më mirë me të regu dajës tam në këtë rast babës ti për të, mirë po egziston mundësia që janë dalë praktikimin namazit e disa shtyllave tjera të islamit. Në këtë rast e vazhdojnë me e këshilu. Vazhdojnë me i bëtë davet. Edhe uzimi është dorën Allahot. Po te vazhdojnë me i folë ati dhe honë për pasim të Koranit e Sunetit dhe si do të pasohet Koranit e Sunetit. Edhe me lutë Allah subhanët ale që me uzu ato. Po kjo është shumë rëndësi. Me lutë që Allah me uzu. Me lutë që Allah me uzu edhe me kësi, do thotë prej kësaj rrugët gabume në rrugën e drejtë të ehli sunetit. Edhe kuptohet, të më thanë, rasti këti ose tjerë në gjashëm që jenë me këta, është ashtu si që ke përshkun pytja, të më thonë që ata nuk ta marrin fjallin, nga se, të më thonë, ata kanë bindjen që jenë në të vërtetën, edhe një farë mënyre, kër folën me ty, ata kanë e vendosin si një loj pengesën, do në atë njërë që mos me ti pranu fjallin, qka do që i thu, e konsiderojnë që ti pëdanë mi deviju ata, edhe s'ti pranojnë fjallin të farë. Mirë po kjo nuk do të me të pengu ty ose me ndalu që mos mi folë. Në ashtë një fjallë, njëherë që ja thu, danë Allah, bëtë shkak, që a i më odhëzu. Edhe do të me vazhdu pranë në asirin, ose davetin e ti. Dhe gjithashtu më jashtë pengu, do disa prej. Pra, me bashkë në lojshmeri të argumente, qopi Koranit, qopi Sunetit, qopi fjallëve djetarët më hershëm, jo djetarëve bashkëpore, nga se ata nuk jam marë fjallën djetarëve bashkëpore. Po djetarët e maherëshëm që kanë qenë, po me të regu fjallët e ty në sësa rëzikshëm është, do hënë kjo rrugë, do hënë që është rrugë e devijume e kështu më radhë, dhe pasojat që i ka një rio, pra në qovë këtë botë ose në botën tjetër, nëse e vazhdojnë me ndje këtë rrugë, pra bërë shumë në shmërit argumenteve, që ashtu dhe nga në logikë e të regën disa meselja, disa qështje, ose rase se si kanë përfundu njerë që kanë pas kësi mendime, kësi ideologi të gabume. Dhe ndoshta donë Allah subhanahu teala që i më uzu, nëse ka uzim për to. Dhe kuptohet njeri, do më thonë në këtë kohë, është ma i prirun që mund i kupi bindjeve ekstremiste. Për arsye se i riu, do nëshë kjo është psikologjia të riu, si që shpjegojnë djetartë, që dëshërojnë me të regu dhe mënë gjeliozin që e kanë përfejt. Edhe, dhe mënë njërën se si ata dojnë me shfaj gjeliozin përfejt, është që më të regu sa ma i ashpër, sa ma shumë e shtërëngu fejnë, më të regu sa ma ekstremist. Dhe te kur i folë që kjo rrugë është e gabumë, ose është ekstremizëm, po është kalimi kufive, ati i doke që ti pa e letësën fejnë, që ta nuk ta pranën fjallë. Pra psikologjia të riu që pëse ndikohet për këtyre personat, dhe disa të riu shkim. E njëjtë është, njëjtën psikologjia hasim në të këta që janë jo praktikus. E shrojmë të rritë, përshamu, që dhe mos këta që janë këtë moshë që janë adoleshant. Se se do thotë bojnë gjeste, ose i bojnë disa frizura ma karakteristike, disa, i veshën disa roba ma ndryshe, që dojnë mu dalun mesin e njerëzve, mesin e tjerëve që ne jemi pra, në farë mënyre jashtë sistemit, në jemë, do më thonë ata që masë shumë të e zbatojmë atë, si pas tyre, atë lirin e pretendume, pa që e pretendojnë ato. Andaj, i rinjën kur të uzohet në islam, e për cilë njëjtë a psikologi, edhe dënë me të regu vetën që ajë është, i cilë, do më thonë, është gjelazë për fejnë e ti, edhe, do më thonë, pa të tërë do të me dalun mesin e tjerëve edhe me shfaqat gjelozin e ti, kapjen për fejt. E nëhon, këtë gjelozin që kanë tritë për fejt, shvizojnë to në grupet ekstremiste që janë edhe do një bojnë dhe vetë i thirën, ato ju duke që këtajnë, po e mojnë ma strikt fejnë, ta po e në matë kapën për fejt,
edhe nuk pëlqojnë pe, e kështu më radhë. Realisht, dhe më thonë, a jeshtë gullu që ka orë në hadisë, dhe më thonë, është kalim i kufive të litëshmë. Dhe që është ka thonë, disa djetarët se lefit, nuk ka ndo një gjë për cilën ka urnu Allah s.w.t. veç se shejtani ndjek dy rrugë për mi devinju njerës për jasoj, për ati urnit Allah. Edhe nuk e ka problem shejtani se me cilën rrugë i devinju njerës. Ose i qënë në ekstremizm, po i qënë në kalim të kufive, ose në neglijencë, po në ekstremin e kundrët. Që, do më thonë, mos me praktiku fara të urnë. Ose, do në praktikojnë mirë po, do më thonë, duke i kalu kufi, duke e shtrëngu jashtë kufive të lirë shumë atë qështi. Dhe prandaj isha që tri do më thonë i rejkën kësoj rrugë, ose kafën pasoj rrugë. Ka se, do në shfaq gjeliozin mirë po, do në gjeliozia për fenë. Pa dije, është shkatrëm. Është shkatrëm për personën sa gjeliozit fesë nuk e kontrolonë. Me parimet të fesë, me dijet të fesë. Pra e që njeri unë drejt devimit, drejt shkatrimit, edhe drejt pasimit të këtyre grupeve dhe deviju me Allah. Pra ndaj pra jote është me vazhdu me i fol, mu lutë për ta, e do në Allah, që në shala të uzohët.